100 vjetorin e kryeqytetit, Shoqata Tirana organizoi një spektakël të veçantë ku janë shfaqur vlerat tiranase, e po ashtu janë vlerësuar disa prej personaliteteve. Në çmimin e dhënë për Zotin Ylli Ndroqi, u vlerësua jo vetëm kontributi për kryeqytetin. Në këtë vit jubilar të Tiranës kryeqytet, Këshilli Drejtues i Shoqatës Tirana nderon me titullin Mirënjohja Tiranase Yldon Media Group me këtë motivacion. Pol i fuqishëm dhe i pavarur mediatik, simbol i suksesit të kryeqytetit shqiptar që për vite me radhë ka bashkuar shqiptarët brenda dhe jashtë kufive, ka kultivuar ide e debate, ka promovuar Tiranën e traditës dhe atë moderne, Tiranësit fisnik Ylli Ndroqi. Presidenti Yldon Media Group nënvizoi rëndësinë që ka ngritja e problematikave për kryeqytetin dhe zgjidhja e tyre, teksa theksoi se për tironësit dera është e hapur. Sinqerisht jam emocionuar në këtë vlerësim që unë do t'ja i dedikoj Yldon Media Groupit, gazetarëve, operatorëve, drejtuesve të televizionit që bën një punë të jashtëzakonshme për 13 vitesh duke i shërbyer qytetarëve shqiptar Tiranë dhe jashtë saj. Duke i uruar qytetit të Tiranës, qytetit të dashurisë, qytetit të harmonisë, qytetit të mirëpritjes, ne jemi Tironca, ne jemi të thjeshtë, ne nuk dimë të bëjmë lajka, ne çfarë kemi në ambjentet e familjes tonë, jemi gati t'i adhurojmë gjithkujt. Pse? Rrjedhim nga familja punëtore, nga familja që i kemi ndërtuar me punë dhe me sakrificë çdo gjë. Këtë bojnë tironësit dhe mos t'aj marim për dopsi se jemi tironësa, po jemi human. Duam njërin tjetrin dhe vlerësojmë pa punë këto. Juroj Tiranës mira e mira vite, e shekoj se Tirana është me fat, është e bekuar nga Zoti. Na ka rrethuar kalat, aty ku ka kala, ka qytetrim, jo pa qëllim, Tirana ka sukses, Tirana do e si përpara, Tirana tregon që ka Tironca. Faleminderit. Luan Leka është vlerësuar për kontributin e dhënë në përballimin e tërmetit, edhe pse aktet e bamirësisë nuk i ka bërë publik në media. Ndjehem vështirësi, sepse ne mundohemi të kontribuojmë, mundohemi të ndihmojmë njerëzit në nevojë, si kompani, si familje, personalisht. Bëjmë atë që mundemi me zemër, po nuk e bëjmë për të marrë vlerësime ose çmime. Futboll Klub Tirana ka një rëndësi domethënse për kryeqytetin, ndaj Refik Halili ka marrë një çmim të posaçëm. Jam shumë privilegjuar që sot në këtë sallë prezantojmë edhe festimet që do të bëjmë gjithë bashkë për klubin e Tiranës, për 100 vjetorin e Tiranës dhe për 100 vjetorin e klubit tonë më të madhë në Shqipëri, më me shumë trofe.